إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فالنديمي تقن الله ذو الجلال إتلنا قبب يستارت الدين الإسلام. Salavatet dhe selamet janë bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, bi familën e tina të pastërt, bi shokët e tina trima dhe besnik, los Allahun dhul gjelal, që në këto salavatet me pas edhe na një hise, pasi që kemi dëshmu që Allahun një është dhe se Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem është i dërgumi i fundit i tina. Vlezër të dashër, pejgambert e Zotit, janë ka njerëzit më bujarë në si përfaqën e tokës. Tregohet për Ibrahimin a.s. që kur buk vetë nuk ka hongër, për gjithmonë ka hongër me dani musafir në sofër. E kur nuk ka pas musafir, ka dalë për shpijës vete, e ka hes një kilometre, di kilometra, tere sa e ka gjithë dhe thot një musafir, mi thonë hajde bërëm, tajna buk bashkë. Po ashtu Davudi alayhi salam i ka pas barak musafir shumë, e kur ka dalë da një kun në thim që musafirt me di që nuk ashtë ati, e kam shel shpijen e vete. Edhe njëherë del në thim edhe e mshel shpijen e vete, e len gruën e vete mrejna atin shpi, kur kthehet gruja e vete mrejna në shpi, kur e kshir një njeri mi dis shpijes. Thot ti kahine që Davudi e kam qelë shpijen ka kejton, ti pas ke him rejna, kur dvjen aje të shef tije, se zdi ka me të qelë tiju në derë me dalë, mu kur talisë. Thot, s'ka gali se one stut në aspi Davudit, aspi asni mretit. Edhe, bëhot pa ko, vjen Davudi mrejna, kur hin, qaj njeri midis odës. Ti be burë kushje, thot, unë jam qaj shka nuk ju për ullë në mretnive, edhe unë jam qaj shka për mu nuk ka pengesa, ku du me hihin, e merë vesh Davudi a.s. Thot mirë se pas ke ardhë, musafiri jem i fundit me laqja e vdekis. Dhe thot vinë të ti musafir plët, hinë dhe dalin, ka dhe njëherë me leje, ka dhe njëherë pa leje, ama i fundit shka ka me në ardhën, ashtë melekul maut, qaj i cili i merë shpirtat e to. Dalimi mes neve dhe pejgamberëve, kur ta japmi emanetin, ku ashtë që neve nuk na vetin hiq, apo dhën me dhën emanetin, apo nuk po dhën me dhën emanetin. Dërsa pejgamberi i Allahut i vet me laqja, apo dhën me dhën emanetin, apo ju nënshtrohesh vdekjes, apo halon ndoshta si ke bitis misionin. Se pejgamberi ka ndarë si përfasën e tokës me një mision. Cili ashtë ajo? Mi mësu njerëzit se nuk ka zot tjetër përveç se Allahut. Çka është misioni i pejgamberëve? Pita Ademi alayhis salam deri te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E kur e merr vesh Davudi, thot tamam, jam gati, merr ma shpirtin. Edhe ja merr shpirtin në formën më të bukur. Pse se me laçja, ata të cilët janë besimtar, që shka ardhën për hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja merr shpirtin shumë lehtë. Sa lehtë? Ka shpjegu për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me hadith, ka thonë, sikur ku të bjen kimja, ku në të lynë, kimja e holë, të lyni i limusht, del shumë lehtë, pa asë një dhimët, edhe pse vdekja i ka dhimëtat e veta, se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna lil mauti le sekerat, vdekja i ka dhimëtat e veta, për Allahu dhul gjelal, besimtarit, ja ban lehtë. Ndërsa jo besimtarit, qysh i del shpirti, sikur kur ta marsh një gjilpon për thekojse, ose asi gjilpona me cilat zihin të peshqit, edhe e futin në thesin e leshit, pa e leshi i lakt, jo i tërt, edhe masenej, me nëzirë qysh del, del shumë zorë. Shumë zorë që shtu del shpirti pa besimtarit, isha Allah, Allahu dhul gjilal, në runë, edhe në e ban nasip që me shahadet me dhon emanetin.
Qështë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka ardhë me leku i vdekjes, musafiri i fundit ka thonë, a je gati? Ka thonë, po jam gati. Por ka dashtë me u përshëndet me ka, me që ta shë e ka dashtë ma shumë të aja është bide e vete Fatimja. Ka thonë, shkoni i thirë në një Fatimën. Edhe kanë thirë Fatimën, ka ardhë. Ju ka ofruë, ka thonë, birma veshin të ka dhëjdi shka. Edhe ju ka ofruë Fatimja ngatë, edhe i ka folë për nga meri di shka të veshi, edhe ja ka nisë me kajtë. E vladë, kërë ka po që bukatë, ka thonë, hajde apet. Edhe kërë ka orë për zditi, apet i ka folë di shka, edhe masën e ja ka nisë me kesh. Edhe masë i ja ka nisën me kesh, i ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, melekul mautit, bel rafikul a'la. Ja, për duhe më konë shëqni me ka, me Allahun atin e kosh për falë. Edhe jep emanetin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e çdo ankon fjalët e fundit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mas vdekjes Ali radhiyallahu anhu pe vet Fatimën gruën e vete çikën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse kajte një herë shkat foli pejgamberi alaihi wasallam te veshi tha oj bija ime më ka ardhur melekul mauti unë jam të lënë këtë dunjo e thot ja nisa me kajt. Kër e mora vesh që baba mo nuk ashtë këtu. Po masane, kër më pa tha që u mërzita, më tha hajde apet, e më tha ta di që ti ki më konë e para, shka ku më zatet me mu. Edhe për një me mas 6 mujve, ka ndru jetë edhe Fatimja radiallahu anha, edhe ashtë taku me pengamerin sallallahu aleyhi vesellem. Këtë janë pengamer të Allahu dhul gjithel, të cilët edhe shpirti kër ju del me lejen e tinve, kur ka shku dhe thot me laqe, a ma mërë shpirtin Musës a.s. Musa është për lame me laqen. Sa që ka ardhë në hadithet për nga merit, sallallahu a.s. a konë të qeru me lëkull motin. E i ka thonë me laqe, Allahut, o zot, unë e shkohë me krye manetin, po ki nuk pëdon mu u dërzu. Thot, unë e bisedoj me ta. Pse se Musa a konë për nga merë, shka ka folë me Allahun direk. Wa kellem Allahu Musa te klima. Allahu dhul gjelal për thot, Allahu i ka fol Musës direkt. E i thot, o Musë, apo do në mërnu halat, thot, po, zot. Për nga meri Allahot, e mësë folmi për neve, ketë na kina qef mërnu shumë. Ama një dalim asë mes neve dhe për nga merve, se ata do thot e kanë kuptue realitetin, ndërsa na shpesher nuk pëdojna me kuptu realitetin. E i thot, Allahu dhul gjelal Musës, o Musë, e paske që të ngatë një ka, vënëja, dorën përmi likurën e tina edhe avnon dorën thot sa ki me ka në shuplakën tonë edhe qa që vjet ki me rënu ama Musa i menqëm thot o zot asosën këto thot po asosën o Mus masi thot po sos kan atër bani se lam letvere si qëta jam gati sa do që të rënësh sosët një dit vjen me lekull moti edhe vetit do t'ja merë shpirtin. Më shfona për neve, për në fund, para se mu bon të thot kiamet i kret, edhe vetë vetit vetë do t'ja merë shpirtin që ashtu që shkallë me hadithet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem. Pra të rësvije pra, musafiri i fundi shka pas ka me në ardhë, ko ka me la që shka i merë shpirtat. Për këtë rësvije pra, vlezen, a i shka ndo ma qenë të aman, shka ban e pregadit shpijen e veti që kur t'i vjenda një musafir, më shpi thonë që u shko në duqan, si ndështë ta duqani ashtë mshel ma atere. Po e ka bon hazër qajnë, e ka bon hazër sheqerin, i ka bon hazër bardak, i ka bon hazër krej gjonat. Që ki ashtë domaqini i sukseshëm, që shtu edhe na du të më konë domaqinat shpirtit tonë, që kur të na vjenë musafiri i fundit, me ditë me adërzu shpirtin të aman, me iman edhe me shahadet, me fjallin la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, ishallallahu dhul gjilal, ne ban nasip. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات كد دنيا نو كنا ار پر مكناش بو كنا ار پر من اسپرووا الله ذو الجلال دي كان اسپروون مي فريق دي كان مي اورسي دي كان اسپروون مي اولاد دي كان مي مال پر كت ارسيه تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياه لِنَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Çështë po thot Allahu dhul gjelal në një sure e cila është
sunet më kënu se cilë nat e qaj i cilë e kënon këtë surë, se cilë nat kur ta lisët pja azapit vorit, e ati pëthët, i larsuar koftë Allahu Dhul Gjelal, i cili ka krijuë vdekjen edhe jetën, vdekjen mas pariher, masën e jetën, li nebluakum e jukum ahsenu amela, për mi ju pasë cili prej juve do të banë veprat mira mas shumëti. Në këtë dunja kemi arë për me banë veprat mira. E pi veprave të mira, ma e madhja që ashtë, me thonë, la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Që kja është vepra ma e fort, të cilën këtë dunja mujna me banë, e pastaj këtë shahadet me rujtë, që kur të na vjen me laqja, mu kënë të pregadit, që me mujtë me dërzue emanetin e Allahu Dhul Gjelal, me fjalë të bukrat mira. Vlezën, Allahu atin e kosh mi falë, robërit e vetë, kur ja qënë me laqën për mi amor shpirtin, para se mi aquë, ja qënë dë shpirta për mi apushu shpirtin. Nuk ka njerë shka nuk tutët për vdekis, veç budalt nuk tutën, se nuk e di se shka në vdekja. Ama pak si tjeti i menqëm, dhe thot tutët për vdekis. E këtë tutë për bedaj heken, Allahu Dhul Gjelal, shka ban? Na i qonë shpirtat e prinderve tanë, ose të afërmive tanë, ose njerëzve të cilët na i kemi njoft e janë për gjenet live. Kësa i thonë agonia e vdekjes, të cilën shpesh herë na i shofmi, po nuk dina me komentu që ashtu që shna i kamësu Allahu, po na folë, e, nuk kanë veti, ato folë, me qëtër dunjo, jojo, shumë veti ashtaj, po a i shka shef na nuk shofmi. E kërja qënë Allahu Dhul Gjelal shpirtat, ato i thojnë, o ti filan, anana njehë njeve, po qështë nuk njohë mërë, babë të kompas, nanë të kompas, miqë të kompas, vlatë të kompas, kojshit të kompas. Hej, ti e di që unë e kom vdek, e jam në dunjo, a i din se qëfar bukurit mira Allahu Dhul Gjelal ka pregadit për robërit e vetë. Ashtu që lejmë o këtë dunjohë se sishtë e kur gjonë, hajde me neve atje. Kjo është një sojë sikur kur ki me shkuen sëd, edhe ki një advokat mirë, edhe ajë advokat i thotë, a din shka, veç ki me ardhë, ki mu paracit në seancë ati, unë i kum kry pun të krejtë. Edhe pse ki me shkuen sëd, ajë advokat i ta hekti tutën, edhe masë një shkon shumë sërbes, ka laj pse i ka kryaj pun të gjithë shka do të më kru ketë. Për këtë qështje pra, isha Allahu Dhul Gjelal në i ban nasip, që me në arë shpirtat e bukurët mirë, edhe me në dhonë mishde para se me dhonën emanetin. Allahu Dhul Gjelal në Kur'an për thotë, ja e jetu hen nefsul mut me inne, o ti shpirt i qetë, i rgji i ila robbi ki radhije të mërdhije, këtheu të Allahu jëtë, Allahu i knasht me ty e ti i knasht me Allahun, fe dhulli fi i badi, ve dhulli i gjenneti, hinë mesin e robëve të mi, mas për e herë, halopin këtë dunjo, e masën e hinë në gjenet. Dhe thotë mas për e herë i shofëmi, robë të Allahu Dhul Gjelal, e pastaj, Allahu Dhul Gjelal në e ban nasip gjenetin, isha Allahu Dhul Gjelal në e ban pitinve. Për këtë arsye pra, djetartë kanë thonë, duke i rumbu laksu ajetet edhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, jeton këtë dunjo, ha, sikur që s'ki me dek kur, dhe thotë do të me punu, sikur që s'ki me dek kur, edhe pregaditu për ahiret, sikur ki me dek nesër. Për shka, se kur të bish me flet, nuk e din atë qëtë sabahit. Për këta syje ashtë për hadithit për amëri, sallallahu aleyhi sallam, kur qomi, saba, me thonë, elhamdulillahi ledhi ahjana, ba'de ma e ma tëna, wa i lejhi nushur, falëndërimi të konë Allahu Dhul Gjelal, i cili narin gjalli, ndërsa këthimi për sëri ashtë Allahu Dhul Gjelal, dhe me ke të rin gjallë sot e nesër e mas nesër, ama apet një dit, do të më këthita Allahu Dhul Gjelal. Kja për sunetit për amëri, sallallahu aleyhi sallam. Po ashtu edhe kur bina me filet, ha, apet me falëndëru Allahun Dhul Gjelal, edhe mi thonë, o Zotë, mëse më këthen shpirtin falënderit, po nëse nuk më këthen, merëm në mesit e robëve tu sinqert. E isha Allahu Dhul Gjelal, na i banë nasip që sonin me pas me shahadet. Vlezër të dashur, kjo temë gatasht, nuk mundu të mu shtjelu me një hutbe, po lusë Allahu Dhul Gjelal me na i falë gabimet, se nuk ka njerë pa gabime. Të gjithë na jemi mëkatarë, pa Allahu t'ju bënë qefi shumë, kër kërkojna falje na për gabimet tona. E inshallah Allahu Dhul Gjelal, për hatër kësaj ditës gjumaje,
edhe për hatër dhimbjeve të cilat i kina në përshpirta tonë me rastin e plët vlezërve të cilat i dini dhe vetë lajmet, inshallah Allahu Dhul Gjelal ju ka mëshiru atinve edhe na mëshirohet edhe neve. Lusë Allahu Dhul Gjelal me nabon prej atyru me të cilat aja është razi, lusë Allahu Dhul Gjelal be largu prej neve këtë pandemi edhe me na këthije në normali që ashtu që shina kanë para pandemijës. E kulu kauli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa akhiru da'wana, en ilhamdulillahi rabbil alemin.